Gjur. Gjur. U abonuam nga një raporti. Një urim për gjithë demokratët. Një urim shumë për zemërt. Për të gjithë demokratët shqiptarë dhe mbështetësit e tyre. Për të gjithë shqiptarë. Kjo është një ditë e lirive politike të shqiptarëve, pra në këtë kontekst. Dita e pluralizmit është ditë e çmuar për gjithë shqiptarët.